Oni mor se mor satım çüğünü ona yemem var. Ey! Fala mami dardı, çame fal. Fala bur. Paşa Allah'ı sin olan temet. Ya ya, respect. At komiş ol. Vallahi po. El ola sin olan. El ola. Paşa. Ne paşa sol. Ne oldu ya paşa sol. Vallahi kız bir tane sin bol. Çe doğru. Çe doğru. Hadi şatayı sokin. Ej, sa fa. Oh, ti sa fa isso aqui. Real de show, real de show. Ti curti do Pascal no escuso ontem. Olha, pegar Allah ile beş na düm açıyorum sevizin bakiye bak ta. Beş na düm o. E mi ma banım. Ke ke dar seks beş. Audiência botão. Isso aqui. Ha? Isso aqui, isso aqui kocka. Ai, poi la tripi me nxjerr dikon kishëm. E me no, morë kjo katolik banë gërrejnë. Ai, për një matë fortën, Tom Cruise vlog me Markin, për jabë një mekja, kjo povala. Kryqit, kryqit, që ka që në qash, për jabë povala po. Tu rejt, ashtë qore tu rejt, me të modhe. Kashtoj, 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 kashtoj. Qy shkem qashtu të... Sarile! Ja, ashtu aty, jam ta bëj. Edhe Dardi tha, pa femna tha unë zvi. Edhe tu menu, çha me bomër për këto për pa femna. Y, thash letha se e kam Ademin. Kur ky tha, au, ky tha sa vet femna tha kena Ademin. Ademi tha, unë tha jam për çdo si punë. Se në tjetër në asdi me bom ke tjetë. Edhe që ku beshin në Ademin. Knoqën një me to. I knoqën. Dardi me Ademin i knoqën. Knoqën një për momentin. Kalzoj i be, a kalzoj i këtynve që muslimat mujt më putë në faqe pa kur për problemi. Putë! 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 Jo, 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 putë! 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 Hadë me gjithuar për Dardi me dhe Ademin. Hadë me gjithuar për Dardi me dhe Ademin. Hadë me gjithuar për Dardi me dhe Ademin. Hadë me njerë për hadë të Dalmirin. Hadë me njerë, hadë me njerë, në pishë një pa në qinë shumë. O bir, o bir kesi bir veya. Aa, niye sakin? Aa, şalur. Aa, bir veya. Aa, ket çoğda. Adem. Gaf, yobay ne bine. Hay ket men an cid kane yamur da şu evcüş ben an cesi. Ne sapi mor, yo bre, yo bre. Hay çe, çe mu, mar. Mar, kare. Hay ta şu. Mar, kare. Paş, paş duve poç iş muayt. Mar katolike. Mar katolike, krej. Isak ve vaşitza. Adem fti mar. Gjatë makrona për mua, kjo jetë nuk është përë, pëse makrona mu? Marë filuci, marë kori nga pazori, marë kogja, Adem Coca-Cola, marë rëshalica. Për Almirin, hadë emër për Almirin. Almirin, që edhe nga puqin një alë e kemë. Almirin pili! Marë se kemë të buja të përqirë lajtë. Marë Mahmudi. Pa ke pas jetë mu ullë atë. Teknik ta sponsorë të së më të javë kërë si. Almir Guja, Almir Boli, Almir Prifte. Almir Gipa. A, bo, që kërë. Qa së forë që e kom Framskini në kërë, ka shku njerë i darë Framskini. Almir Hrduci. A, ujna përshamu, a ujna përshamu të asë me në rusë e. Adin qësh, vesh pak, vesh pak. Se darë, po se nga, qërë një ide ma të forë. Pëbëjmë për se cilin me radhë. Hadë t'ja fillojmë pyetjet për Ademin. Adem ti ki mujtë përbara kamerës. Ja me jashtë. Edhe na, gove, na ja lezëmë cilët pyetje mja bo Ademin. Edhe Ademin këmë përgjëshin kamerë. Hadë pyetjet për Ademin. Adem, ullu, që aty përbara kamerës. Veç pak, ti mi bon pyetjet. E, na zgjedhëm një pyetje, Ademin përgjëshin. Po, na zgjedhëm pyetje. Unë sans dhe unë jam student veç. Afroj edhe pak Adem, edhe pak afroj. Adem atë kruat bërë, apo thëtë? Jo. Ma s'kesh se të mështi me kesh. Adem sa minuta amon në goj. Adem a je i gjerë që të bërë. Ej, ma si qitë pi bërë, thëtë që të bërë. Pa shumë që të flotë në të shkëtë. Komendë në të shkëtë. Po thëtë, Gafi, pit pak Ademin. Kure ke rupë bjergjerin e bërës? Ja u qimër pytjen va pytje, e o kjo? Që, okej, po vet, me post korin bëth dhe thikën shpinë, që në kështë e këpore. A pari për bëth dhe sore e kështë e këpore. Jo, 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 a tem përthojnë kër ta kesh në fynë nga dojë këtë shtytë. Jo me që si pyke... Kanal! Hej, nani një për hej! Ja, ja, pyke serios, pyke serios, pyke serios, unë kojnë? Që? Që një pytje ma mirë?
Çak i dosht me kalzu me fjallën dominant. Po. A, dhe shoj, pijin. Nga me e për qi gjur. Sarkazm, më shtjesh sarkazm, është dishka jasht që u kam bërë. Shka ka kar, dishka dhe... Shka është sarkazm, ata. Sarkazm, dhe më nuk kar, kar vet dhe jetë, dishka dhe. Sarkazm, më burë. Aha, aha, se kuptova, okej. Kur gjobe me full, qysh me për këti sarkazmin? A dhe më thuj, a i të gjemë. Ja, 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 Facer është të flena. Pyte i qik Markin, a je i bëm synet? Jo. Mark? Me ka posh që ka më da. O, që kjo, që kjo koka e forë. Mark, a i dënë ma shumë Karin apo Dildon? Karin. Aki, djatë, në të halo. Qa? Aha. Batat, batat, a ke një, grua ke një. Bani pyte, bani pyte. E, o t'jam, bani me pyte. A i konë gjumam sot. Jo. A i gjefoj lë Bajramin të. Jo, se m'kon mërdoj pas shansën. A shalja e Gjumona? Jo. Vesh gjilë. Jo, a di sa erë t'i risa shkën Gjumo, dhe që a boj Mark apo vjeze për t'pir hoqë. Mark, a di sa erë t'i falë e Gjuma? Po, ka zoni t'pite t'o adem. Sa erë t'i falë është, po thot. Pes erë. O, ba, ne për t'o t'a shkën. Ja, me ja, me ja, me ja, me ja, se s'ta. Gjini shumë i vindë robo. Na i pyte serioze. Kështë për diqka me vetë. Na i pyte që nga të rullovë trunin këti drunit. Ja, ja, se kështë pyte, ja, a e qim qim. Qe, qe, a ki qik kurv ndo një herë. Une i tha mësë për kështë pyte, kjo a ke qik. Këtë së dyra me vështë. Ja, ja, se ka dekë, se ti kemi nejë. Ja, tërë, disa herë me ty ka. O, i qiti dela. Ja, ja. Me student on gof. Qonjo e, qonjo su Mark. Qa po më pëshur të... Po, kruj qa e rëtjetër. O mik, qa po më jopë syt. Unë i ka lojë për djeta fa dhe. Jo më dojë, unë i... Aaaa, unë dhe mirë. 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 Freezing. Atë për qënë të zi. I 3400 vetë, unë shko vetë. 3400 vetë. Jo bëj qëfar. Po, la marrë. Qështë të cekë të darë, pas shanët dhe shpyqe serioz e ki. Unë e ti bëjtë. O, akira, darë, darë, darë. Ja, që e krejtë për më shojë. Jo, po, po, jo, jo, jo. Am pesar me ti po, unë e ti po. Jo, se du, po. O, se du, po, darë. Unë me qatë të në po. Vektor, kam provua, më së... Me të shpakarë. Ajë orë për shkërë. Një sekund e shtje. Vazhdojmë me pytjet e Dardi nga qati. Unë ja baj pytjet Dardi. Pej pësini. Qo po dhe më ka bo? Qo s'ku dhe më ka bo? Hajde i sashtu me musë më bënë në kahër, ma kajtë në nënën. Po dhojnë a ki njetë mu martu. Opa. Kismet. Kismet, okej. Kur dhe nga shkërëzotin? Vese Dardin ku i kimet. I sa kim ka zënë? Ati e përgjigjë, o? E bimri! Gjërë, farë pytje pozitive... Kërka! Një një po pytë prej kule ke njësë... Dardë pëthojnë a e bo... A e kim telefon? Jo. Adjen? Jo. Dardë! O, ka dojnë ku peshti ndore, në mi... Pytë... Qërë e kamerën? Pytë pak Dardë! Pytë pak i qik, ata ka lëpi bëdhën e kush... Vëtër! Ja, ja, pëtë pëtë. O Mark, hajde dhe. Dard, kujna e kshelon ti me të bësmesh? Darda e bësë synet. Jo. Për nga? Por zëllë dhe i bërë. Oho, pytje fort, bati kompi. Dard, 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 ato ta pytë veç pa kujna. Edhe një bësë pëtë. Skut një ore, bati kompi në sa ekipa thët. Skut, su bi gjej me gjithë, asë spitoni në bëllë. Qa saj? Bari kompi, sa një. Bati kompi, sa të rupa i kompi. E Dhe e ti kom vishme një emën ta shtu di. Ja bra, ja, vëdja. Po tojnë qaj kështë po me ekipo jonit. Sen. Qysh mërë sen? Bra, bra, ma kishë lonë mu, Dardi, se m'ka shok. Ja që i venin Marki, faleminderat. Ej, tash e kore një dikur shtjetë, e? Tash e kore një... Isoki. Isoki. Gofi, marë, gofi. Gofi. Sa kilogram i ki gaf? Epi. Ai, Karin, pjot, kërra doj i bërë. Pas qarëm qëto pyta? 120. Edhe pëthojnë a ki ble banjes për një men. E vërtet është. E vërtet. Bret është a ki lejkë. A ke po gabim që e kishit bëmven? Pjo. Edhe, edhe.
A din qysh, edhe po edhe jo. Gafi, qat... pa thej nëse kish ngllojt arushja, ku kish ik? Lepa pa pite. Gafa ishe bo për... Teteze i sokit. Gafa ishe, ishe, bo... A ishe bo për rësar. A ishe bo për rësar? Jo, bre, qfar. Jo, bre, se... Po thot, gafa e ishe ros moje na demit. Ku peshe atë pyt? Po pasha zonë, po pasha në e që me posto. A e një më normal një a degeneruma. Hej, e shpa, gare, përta një. Njoni po pyt, ama se ka bu pytin që shdojt. Ku shumë ma facire? Po tre, ka pjidhin o. Njoni po pyt, ama ka bu pytin nga bërë. Sa shet qanjene, ku në po të bëjt nëse i kësheshi qanjene, për sa pore i kësheshi qanjene dhe Twitchit. Twitchit? Twitchit. Gja shifra. Ku po folti për mu? Ku kari po një sështi? Vesh prashe, a këta bini një një, ku po një? Ani hajt po ma një në me një asilësa! A shtrajt më rritë mërë? 200.000 Jo mërë? O, 1 milion o da 6 milioni mërë A vla përshë që avon? 200.000 në zarë për t'jo 400.000 Uuuu! A ishe hynë Big Brother? Jo, jo A ishe hynë Big Brother? Jo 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 s'kisha hi për arsye se Karo nivelli i Big Brotherit shumë, seriosisht e ka. Me cilën kështë e pon si e gaf në Big Brother. Po kori, po përna për i. A të kalzoj ka. E, e, vishpa, kej! Ngoje pytjen e fort, ngoje. Me cilën kështë e pon si e në Big Brother. Jo në isa në kështu, vesh që mpëlqen, që është e mirë kështu, e bukur, qysh e ka emri nuk e di. Olba. Kalzoj e njerë pon. Jo për në sortë, në tërë. Jo është kodrës. Qajo është Qajo, unë s'kum po, thamën me t'bukur Big Brother nëherë. Unë s'kum po. Shumë e bukur. Halloni kos, që ka dit Allah një malë me kryu. Se di, nuk e di. Hate pytja tjetër, pytja tjetër. A jakë që lepin e donës. Jo, fake money, fake money. Sine se donë. A jakë që qitezë fake money. Uff. Shumë. Unë zonë që e qatë. Pytja tjetër. Po thënë. Sa vjetë ti ke pas kërë e ke marrë leje? Ej, ej. Par pykje, ej. Kër i kom bote të dhe. O Mark. A kështë që i Santjane? Ku shumë mërë ajo? Qa e pjetër, a gjakovës ajo? Ja nuk e në gjakovës. Ashtë e mirë? Ja pa shalla nuk e mirë. Ja pa shalla zotë nuk e di ku shumë. Me student jam. Me student jam zdi. Unë e vesh që më ka dojnë TikTok 2-3 herë që ajo e Shkodrës e kajto që ajo m'ka pëllqyshu. Që e pak herës e po? Jo, veç pak, veç pak. Hera fundit u kon, ju më kon me Alina dhe Ademin. Ja, me mu si e kon. Po, ma në ty ju më kon. Si e kon me mu. Po, qatë në atë dhe. Po, si e kon me Alin. Qatë në atë dhe. Po, si e kon me Alin, me Markin, unë e ti Marki, Arbri. Jo, unë e ti Alia e në ty. Arbri, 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 studentë. Qatë në atë shumë ke në api, sa që... Po, amë unë e jo, unë e këpitoj. Si të është kuj. Se në api shumë. Shumë. I bo më e pyjtje. Kur e ke unë virgjërin? Bo pa jazë është ke pyjtje? Qia, në zivo ku më arru. Jo, e rrava. Nga që një bil. Zdija, unë para do dite. Ama... Dillën do këtë të kënë. Gjo sa bojt. O që më një gjo. A e haki mara gol treshë. Gol treshë, pa.